Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Një pjesë e mirë e njerëzve kanë probleme me sinuset. Ja se si të kuroni ato, vetëm duke përdorur këtë bim. Nëse nuk merrni frymë lirisht, ju janë bllokuar hundët dhe ndiheni shumë keq. Dhe dukeni sikur jeni ftohur. Një arsye mund tjetë ftohja, ashtu siç nuk përjashtohet as mundësia që mund tjetë infekcione e sinusit. Infekcionet e sinusit mund tjenë të fshehta, prandaj njerëzit priren t'i ngatrojnë ato me ftohjen ose sëmundjet të tjera. Pjesë të këtij problemi është se jo të gjithë i dinë shenjat paralajmëruese të infekcioneve të sinusit. Sinusi është pezmatimi i zgavrave të hundës. Infeksioni i sinusit shfaqet kur një virus, bakter ose myk rrethon veshjen e brendshme të një ose më shumë sinuseve. Një tjetër arsye pse pacientët shpesh ngatrojnë infeksionin e sinusit për ftohje është sepse infeksioni i sinusit shfaqet shpesh pas ftohjes. Kjo sepse këto veshje të brendshme të sinusit janë më të ndjeshme ndaj infeksioneve pas një ftohje. Ndërkohë që ftohja mund të zgjasë vetëm pak ditë, infeksionet e sinusit mund të zgjasin për më shumë se 10 ditë. Infeksionet e sinusit janë ato akute, që zgjasin rreth 4 javë, subakute nga 4 deri në 12 javë, dhe kronike mbi 12 javë. Infeksionet kronike mund të zhvillohen nëse lihen pa trajtuar infeksionet akute dhe subakute, por cilat janë shenjat që paralajmërojnë se mund të vuani nga sinuset. Një nga këto shenja mund të jetë dhimbja në fyt. Sinuset janë të lokalizuara në ballë, në mes dhe poshtë syve. Prandaj, në varësi të sinusit të infektuar, infeksioni mund të shkaktojë një ndjesi të ushtrimit të presionit sipas faqeve, mes syve, sipër ballit ose edhe në pjesën e sipërme të dhëmbëve. Ka raste kur infeksioni i sinusit mund të jetë edhe si dhimbje e dhëmbit. Nëse problemi është sinusit frontal, mund të duket më shumë si një dhimbje koke. Unda e bllokuar ose kongestioni hundor është një shenjë tjetër. Infeksionet e sinusit shkaktojnë një grumbullim të mukosit në hund dhe në sinuse. Prandaj mund të keni edhe rrjedhje nga hundët ose duhet t'i shtyni ato dhe t'i shfryni më shpesh. Hundët gjithashtu mbushen me qelp ndryshe. Era e keqe e gojës mund të jetë një shenjë sinuseve. Duke qenë se janë bllokuar hundët, mund të merrni frymë nëpërmjet gojës, duke shkaktuar kështu tharje dhe zhvillim të erës të keqe të gojës. Kjo e fundit shkaktohet edhe për shkak të kalimit të mukusit nga hundët në pjesën e pasme të fytit. Por si të kuroni problemet e sinuseve? Rika është një bimë medicinale që ka qenë e njohur edhe nga prindrit edhe nga gjyshritar. E u la përkohësisht në arresë dhe u zvendësua nga ilaçet farmaceutike të shumta. Por Rika është të kthyer sërish në treg si një ilaç i fuqishëm bimor. E gjeni në çdo market të mundshëm. Nuk keni përse të bëheni me rak. Megjithatë, kjo është pamja e saj. Rika është veçanërisht e fuqishme në trajtimin e sinusit dhe çliron rrugët e frymëmarrjes, duke ndihmuar në luftimin e të ftohtit, gripit dhe kongestionit të mushkërive. Ajo është gjithashtu një ilaç efektiv për luftimin e infeksioneve të traktit urinar, ku përdoret si një ilaç natyral. Ajo vjen pas një efekt anësor. Në të njëjtën kohë, Rika na jep një kënaqësi të veçantë në kuzhinë. Doza efektive ditore e rikës është 1 gram, përkatësisht më pak se një lugë mesme. Nevojiten për këtë recetë këta përbërës: 2 filxhan me mjalt, gjysmë filxhani me xhenxhefil të grimcuar, gjysmë filxhani me erikë të grimcuar. I përzieni të gjitha këta përbërës së bashku dhe i lini të qëndrojnë, nëse është e mundur, të paktën disa javë. Një lugë mesme e kësaj përzierje konsumohet kur keni dhimbje fyti, kollitje, keni shenja të ftohjes dhe gripit, ose shtoni një lugë të mesme në çajin prej sherebele, në mënyrë që përfitimet e kësaj recete të jenë maksimale. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Infeksioni ose bllokimi i sinuseve mund të ketë një sër arsyesh, të cilat nisin që nga faktorët e jashtëm dhe jenë në sëmundjet kronike. Kjo e bën këtë problem, përveç se shumë të shpeshtë të njerëzit, e si pasoj edhe shumë të bezdisshëm. Me siguri e mbani mend herën e fundit kur keni pasur hundë të bllokuara,
ose një jeni ndjerë të rënduar dhe keni dashur një mënyrë për të çliruar me njëherë. Në këtë video do ju tregojmë disa prej tyre, të cilat mund t'i përdorni në çdo kohë për të çliruar sinuset e për të larguar dhimbje të rëndesat e kokës. Qëndroni të hidratuar. Së pari, një nga gjërat më të rëndësishme është të qëndroni të hidratuar. Konsumoni shumë ujë, çaj, lëngje të frutave të pasur me ujë, në mënyrë që muskujt të relaksohen dhe sinuset të lirohen me lehtë. Evitoni pijet me sheqer, alkolin dhe nikotinën, pasi ju dehidratojnë dhe ju bllokojnë më shumë sinuset. Gjithashtu mundohuni të konsumoni ushqime pikante, limon ose ullthullmore, në mënyrë që të arrini të shkrini mukozën në sinuse. Masazhoni. Kjo pjesë është ndër më të rëndësishmet për sa i përket relaksit të muskujve dhe çlirimit të mukozës së mbledhur në pjesët të ndryshme të fytyrës suaj. Masazhoni pjesët ku ndjeni kokën më të rënduar dhe ushtroni presion me pika të caktuara për të çliruar më njëherë prej saj. Gjithashtu ju nevojiten edhe disa trajtime të thjeshta për të çliruar nga sinuset. Merrni gjithmonë një pastrues me ujë me kripë për sinuset tuaja, në mënyrë që të parandaloni infeksionet dhe bakterjet e prapura. Përgatisni një çaj me turmenik, që është antiinflamator i mrekullueshëm, edhe me disa feta gjingjeri për të çliruar nga bllokimet. Në një filxhan me ujë të ngrohtë, hidhni 2-3 lugë gjethe me moll dhe konsumoni deri në 3 herë në ditë për të larguar mukozën dhe bllokimet. Një antiviral i mrekullueshëm si vaji i rigonit nuk mund të mungojë në listën tuaj të trajtimeve. Hidhni disa pika në ujë ose te lëngu i frutave që konsumoni më shpesh për të çliruar shpejt dhe në mënyrë natyrale nga sinuset tuaja. Gjithashtu, forconi dhe imunitetin. Vitamina C është nga mënyrat më të rëndësishme për të forcuar imunitetin dhe për të mbajtur atë çdo ditë larg nga infeksionet. Ato mund të merrni në formën e kapsulave disa herë në vit ose përmes ushqimeve. Më të pasura me të janë specat e kuq, portokalli, luleshtrydhet, brokoli, spinaqi, patatet e ëmbla, kungulli dhe domatet. Studimet e shumta kanë treguar se rritja e sistemit imunitar në trup parandalon përhapjen e gripit dhe bllokimit të sinuseve. Sinuset janë një nga kushtet më të zakonshme të frymëmarrjes. Sinusi është inflamacion ose entje i veshjeve të brendshme të sinusit, i shkaktuar nga një infeksion viral ose nga një infeksion bakterial. Sinuset janë zgavra të vogla të mbushura me ajër, që gjenden prapa mollzave tuaja dhe ballit. Sinuset zakonisht shkaktohen nga temperaturat, dhimbjet e ndjeshme në fytyrë dhe bllokimi i hundëve ose sekrecionet e lëngshme. Ju keni 4 palët të sinuseve në kokën tuaj. 2 sinuse janë pas ballit. 2 të tjera janë anës urës së hundës, 2 përpara syve dhe 2 prapa mollzave. Kur keni sinuse, kjo është shkak se të paktën 1/4 e çifteve të zgavrave të sinusit bëhet të hiperflakur. Sinuset hapen deri në zgavrën e hundës dhe ndihmojnë për të kontrolluar temperaturën dhe përmbajtjen e ujit të ajrit që shkon në mushkëri. Zakonisht, mukusi i prodhuar natyrshëm nga sinusi kullon ujë nëpërmjet kanaleve të vogla. Këto kanale mund të bllokohen kur sinuset janë të infektuara dhe të përflakura. Janë sinuset përpara mollzave, ato që preken më së shpeshti nga sëmundjet. Nëse sinuset vazhdojnë, mjekët konvencional shpesh rekomandojnë kirurgji të sinuseve, një procedurë e cila është e shtrenjtë dhe e cila shumë shpesh nuk arrin të fitojë lirshmërinë e qëndruar. Në fakt, shumë njerëz, në të cilët i nështrohen një operacion të sinuseve, gjejnë se sinusi i tyre është bërë më keq, kur ai në mënyrë të pashmangshme kthehet. Qaset e tjera të mjekësisë konvencionale për trajtimin e sinusit përfshin steroidet me spray në hundë dhe antibiotikët, të cilët janë gjithashtu një masë e madhe e pa efektshme për shkak se ato dështojnë në trajtimin dhe zgjidhjen e shkakut të sinusit. Sinusi është një kusht i zakonshëm dhe mund të prekë njerëzit në çdo mosh. Ka disa lloje të sinuseve, si që janë ato akut dhe kronik. Simptomat e sinusit përfshin kongestion të kokës dhe të hundës, dhimbje koke, dhimbje fytyre, lodhje kronike, çrregullime të nuhatjes, ethe, ngritje zëri dhe pesmatime të fytit. Këto simptoma kanë tendencën të jenë më të theksuara
në rastin e sinusit kronik. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.